Nuk ka asgjë më relaksuese se sa një udhtim nga dalsh në përfshatra të ndryshëm. Po përveç rrugëve të qeta në fshat, janë rrugë të rrezikshme ku ka dhe disa prej tyre që janë të fshehura nga uji ose shkëmbinjët. Rruga e Oqeanit Atlantik në Norvegji është rruga që lidh disa fshatra të vogla të Norvegjisë. Duket e frikshme, mirëpo gjatë rrugës Atlantikut ka pika të përcaktuara ku mund të parkoni makinën tuaj ose të ecni në këmbë për të vlerësuar peizazhet. Taimen Mountain apo Mali i Portës së Qiellit në Kinë është një rrugë e cila duket se të çon në qiell. Rruga përshkon dy ura, atë të Yangtze-anit dhe Rujingut, ku përgjatë udhëtimit ju do të mbeteni pa frymë nga malet dhe panit magjepse. Autostrada Dalton ka reputacionin e të qenurit një nga rrugët më të rrezikshme në botë. Është një nga rrugët më veriore që kalon në Arktik dhe arrin në pikën më të lartë rrugore në Alaska. Kjo rrugë nuk ishte projektuar për automjet e personale, por më tepër si një rrugë industriale për kamion. Ura e Shima Ohashi është ura më e madhe me kuniz të ngurtë në Japoni dhe radhitet si e treta më e madhe në botë. Pasaj Dogojës në Francë, kjo rrugë të dërgon në Rishu Noimotier dhe është shembull i fuqisë së egër së natyrës. Mirë po, ka panele të posaçme digitale që i paralajmërojnë njerëzit nëse rruga është e kaluashme apo jo. Gati 10.000 njerëz jetojnë në ishullin Noimotier dhe këta vendas kanë mësuar të respektojnë panelet paralajmëruese, veçanërisht kur bëhet fjalë për transportin e furnizimeve të çmuara për tej kontinentit. Rruga që nuk toleron gabimet. Kjo mund të jetë një nga rrugët më mbreslënëse në botë. Gdhendër në bjeshkë Taihang në Kinë, rruga e tunelit ka siguruar një qasje në fshatin e largët Guilang. Guilang është i rrethuar me male të pjerta, prandaj ishte pashmangshme të ndërtohej rruga.